Jeni me podcastin Suzan, që emitohet në T7 edhe Drive Time me Shuken, edhe erdh koha për episodin e ri të sezonit 3. Na shihemi për tepër pak, e ju mos harroni me na bo subscribe, like, share, s'dia moni po shihemi. Ku fillon rrëfimi yt? Në cilën mahall je rrit? Ke lindë në Kosovë, ke studiu në New York, ke jetu në Tokyo. Pse u ktheve? Ky është podcasti Suzan. Po tash po kthehemi back to basics, pak muhabet jak, jo ma pak të rëndësishëm, sepse gratë e veçanta të Kosovës kanë plot rrëfime të veçanta. Me neve është Andra Nurkollari, një gru nga Prizreni, po kogja dhe nga Prishtina, e pse jo edhe e Romës, e Parisit, e Nisës, e Berlinit, you name it. Andra ka punu gjatë me festivalin DokuFest, po ashtu prej themelimit të festivalit UNUM, i cili qëtashti u bu kogja internacional, do me thonë njerëz të Kosovës e bujnë festivalin Shqipni, ma shumë se jemi një se që kaq, zdia keni. Por Andra është edhe ka fillu punon për me shty kultura të meshme në qeverinë e Kosovës. Aty e kena me vetë që a bon ma në detaje, nëse na intereson. Edhe që ka mu tepër shumë pëlqen që a bon Andra, e ka një lokal tepër simpatik, ku e para bën ushqim shumë simpatik, për cilin kemi marrë vesh qitash, edhe një sen tjetër që më pëlqen, që qaj ven o të shku drejt listening bar, se aty plot artista në net veçanta, lëshojnë veç me plaka në gramafona shumë special që i kanë. Qështo? Andra, besoj që e zgota pak qa fola, po s'mujta pa fol. Kur së është bëllë. A ma mirë këto atje? Problem është shumë. Unë 18 vite kom jetu në Prizren, fakt, kom lindë dhe jom rrit atje dhe në Prishtinë kom ardhë për studime bachelor, si shumica e rinis, edhe mandevi që kom metë këtu të punu, qatë studimeve kom fillu me punu për disa vite në GIZ, në Sustainable Development, edhe ndërkohë mandej kom dru vendet punës, po gjatë gjithë kohës e kom pasë edhe këtë paralelën me pjesën kreative temën, gjithmonë një kohë kom menagju studion, nëse mbani me një cocktail bar të rruga B, gjatë pandemis, Crazy Times, po ka qenë një pjesë shumë, një kohë shumë e veçantë për mu, se shumë shpesh ju të regoj njerëzve që shumë ma shumë krijon kontakte në punë të tilla që njofton shumë njerëz dhe krijon rrjedhim me njerëz të rëndësishëm, kisha me thonë se në takime të punës zyrtare i takon në një verzion tjetër të tyne. Kur i takon natën janë pak ma të relaksume, kanë një mendësi pak ma ndryshe, kështu që gjithmonë e kom pas atë pjesën e zyrës para dite, po një person tjetër mas dite, nuk e dia person tjetër, po thjesht një kombo interesante. Edhe mandej e pata fitu një bursë, është bursë e bashkëfinancume prej qeverisë të Kosovës edhe zyrës së BE-s në Kosovë, quhet Young Cell, për studime master. Edhe e kom pas një program shumë të veçantë, ku kom qenë një semestër në Rom, një semestër në Berlin edhe një semestër në Nicë, ku edhe kom shkru temën e masterit për qeverisje digitale, kështu që ai vetë për mu ka qenë life changing, kisha me qujtë, se për pos që kom studiu diçka që më ka pëlqy, e kom shfrytzu, nëse mu i me thonë, për zhvillim temin personal, jetesën në këto qytete, që janë qytete fantastike, sidomos për ushqim.
Kështu që gjatë kohës që kom qenë në këto qytete, jo mundu shumë me vizitu wine bars, me vizitu restorane autentike, jo mundu mu largu prej të zakonshmes edhe jo mundu edhe me shëtit vetë që mos me ja bo barë kërkujt qefin tem. Se është shumë vështirë me gjetë njerëz që dojnë me i bo senet si ti. Edhe sidomos ushqimi, pija, muzika janë sene shumë personale dhe janë pëlqime shumë specifike që nuk don me ja imponu kërkujt. Është vështirë me gjetë dikon që vjen me ty edhe han sardina, ose han nuk e di buk me foie gras, po foie gras në formën shumë bazike, autentike, që nuk është e shtrejt. Edhe jom mundu, kur jom kthy gjithmonë me gjetë një mënyrë me hi në për qëto sfera të ushqimit, kohët e fundit jom shumë e interesume në këtë blending të ushqimit me fashion, po përcjelli shumë është një valje re e artistave që quhen artist ushqimit, që bashkëpunojnë me brende të caktume të veshjeve, parfumeve, nuk e di, bijuteri, you name it, edhe që për shembull për hapje të një eventit, ti si food artist kuron gjana të caktume, e që janë shumë sene interesant për mu kohët e funit. Po kam qef me ditë se Prizreni e Prishtina i kanë shpirtat e kogja të ndryshëm. Nëse, mas i folëm për njerëz, nëse i kishe përshkru Prishtinën edhe Prizrenin si njerëz, çfarë tipi ose tipeshe i shkon Prizreni edhe çfarë Prishtina? Janë dy, nuk kisha me thonë ekstreme, mirë po unë e kom përjetu një mini culture shock kur kom ardhë me jetu në Prishtinë. Jo pse unë s'kom mujt let me u përshtat, mirë po në Prizren jemi rrit në një qytet të vogël edhe sidomos shkaku i punëve të prindve jemi njoft shumë mes njerëzve. Edhe në Prizren ka qenë gjithmonë shumë e vështirë, pothuajse e pamundur ti me ushqit diçka që nuk je. Se njerëz e kanë ditë sa par qarapa i ki shpe. Do me thonë është vendi i tillë, është qyteti i tillë që ti edhe me dash nuk ke mujt me u fejkirat. Kur kom ardhë këtu, ka qenë një lloj fasade, një far fake, jo cool. Një far fake cool, një far oh everyone is so nice, gjithkush është shumë nice me gjithçkan. Po më prapa vijeshet që në fakt nuk është qashtu. Sta bojnë like. Po jo ta bojnë like, po ma ndej për mas they don't like you. Jo, po menoj çka ofron Prishtina është shumë ma e gjanë. Prizreni është qytet shumë i bukur, është shumë simpatik. E ka që atë kohën e verës, po e ka edhe një limit ku përfundojnë opcionet. Jo që Prishtina është metropol, ka shumë mungesa halo, mirë po është një far fryme boheme, një urbanizëm modern, kisha me thonë në kulturën, jeta e natës, ki pak ma shumë opcione, kështu që unë e mundona me gjetë gjithmonë të mirën të keqe, se në ditë sodit është shumë lehtë me u dëshpru me gjithë shka, edhe po mendoj që nëse fillon me abu bajat vetës, mund është me abu tepër letë bajat. Kështu që ideja është gjithmonë me gjetë sene, me bo sene, që ty të knaqin sa do pak shpirtnisht edhe me mshelat atë dritare ku të pengojnë senet e jashtme. Që apet më këty të pyetja nuk e di nëse kisha mujt mi qu këtë person ose aj person, po dyjat i kanë të mirat edhe të këqijat e veta. E qa është një ndjenjë që të përcjell pej mahallës tonë, një sen, një që të ka formu ty, një zonë, një ondër, një aromë. Aromë, apo edhe një person i caktum. Po, aromë është shumë pyetje e mirë, se na shpine kemi halo që aty ku jëm rrit në Prizren, është në gjithë një ambëltore,
Edhe gjatë krejt fëminis, unë e kujtoj një erë të profiterolit që e kanë bo. Tek kur kom provu profiterol të vërtet e kom po që nuk është aso për profiterolit, po still mu qajo arom mas shkolle e kom pas gjithë, a mu i bre me shku me bli një profiterol me hongër, e di që u kon €1, që ato nuk e aroj kur, edhe qatë arom halo e kom qëto. Edhe mu ma kujtove, kom pas një burektore që aty të Asan Prishtina, thonë që i ka pas burekat ma të mira, po mu kam pëlqy gjevrekat edhe si më qupi gjumit me shku në shkollë, kom pas qef mi pas që ato pare që me blini gjevrek të Demiri. Demiri tash ndokët në Franca, së është heq atë. Tash prej organizimit ngjarjeve në Dokufest, te koordinimi politikave në zyret kryeministrit, në Tutovino, krejt eksperienca, s'po foli për unom edhe në studio që u kom për një donata këgjat paharushme atë, cili është një mësim nga prej kaosit kreativ të krejt këtyne seneve kreative që e përdorëm sheft në punën tone në administrat. Po mendoj që gjithmonë e kom pas një mini aftësi me fol me njerëz, edhe po mendoj që jam lehtë qasshme edhe kam një s'po di qysh me thonë, është një lloj si një dhunti që e kam të lehtë me bisedu me njerëz që takuna për herë të parë. Kështu që po mendoj që kudo që kom punu, sidomos në administratë, sidomos tash në qeveri që kemi punë me shumë palë, me shumë institucione, njerëz ndihen rahat me mu. Edhe e kam të lehtë me nxjerr informata. Se sidomos puna në administratë gjithmonë kërkon mbledhje të dhanave, mbledhje të informatave, dush me i njek njerëz se natyra e punës është pak ma e ka dalshme nëse je në shërbim civil. po mendoj që mënyrën e komunikimit e kam pak ma but, kisha me thonë, mundona gjithmonë me vu vetën në këpuc të personit me cilin po komunikoj. Nëse është të ma vonu e-mailin, mundona... A, gjithmonë që shnihesh në këpuc që atë ne? Nuk është gjithmonë e lehtë, po besoj që e kam pak trashëgume prej prindve qetësin në punë, dhe mundona me marrë gjithmonë me sportivitet, kisha me thonë, se mendoj që ma e lehta është me u bo nervoz edhe me e prish punën, në cilën do punë. Kështu që gjithmonë mundohem me gjetë një mes të komunikimit, ka njëherë me thonë më falë edhe nëse nuk është faja jam, nëse e di që ajo ka me kry qatë tension, qatë situatë t'gabume, kisha me thonë, kështu që mundohem gjithmonë me gjetë një mes, cilën do punë, po sidomos në administratë. Mas i saj teme shumë të komplikuar, pe bojmë një pauzë të vogël, e ju mos harroni me na kontrollu faqen tonë në Substack, normal me bo subscribe, edhe në Instagram edhe tjera, cena tu i botu do sene te për të mira, edhe andra fajtohet, të më mërmenja. Ti që ka na the që mas leti është mu bo nervoz. Mas leti. Mas leti është mu bo. Atë ka ndiku që kjo që ke studiu diplomaci, nështë pak me etablu këtë qasje, veç s'munët pa të shku nerva diçka. S'm shkon. Po, e çka të shkon nerva mas shumë të këto det? Çto det? Po. Ta i jam. Hajgore. Mu më shkon nerva kur dikush e din që të bën diçka nervoz, edhe
shkojnë të dhe i triggerit. Po. Po bëja i gore, po që të ditë nuk është që së më ka... Se ai e din, edhe më nguc, ai më nguc për me më nguc. Do me thonë, shkon deri në atë pikën ku e din që... Ja. Yeah. Nështë ta veç ka qëllu frajeri se plët njerës ashtu. Plët, Për shambull bure. E vlodi. Kena vak dhe aty, po. Lista botë gjotë. Shefi e kolli, po e. Ai zot një anë trafik. Po. Lista nuk kryet kur, po. Thashën e shumë letë është më bo nervoz, më mënu me rujë qatë qëtësi është vështirë. Veç edhe zërime në për vende, kështu për shambull, kur jetë shkon me një koncert, ose a i sen e bën nervoz pra irin. Edhe mu shumë bën nervoz. Edhe mu bën nervoz. Shkoj me ngu muzikë të mirë, po se një mirë muzikën. Edhe kur ma bojnë po shko poshtë, për shambull, po unë. Sështë tripi aty, problemi kolektiv të na, si shoqni, është që investojmë në fasada. Edhe nuk investojmë në senin këq. Ti shkon në klub, ti shkon në koncert për të vetëm arsye, qëllim me ngu muzikë. Edhe për me ngu... Dhe tingullin e fundit. Po, për me ngu muzikë në kinema, whatever. Ideja është mu konë zërimi, investimi i parë dhe kryesor. Krejtë sene tjera janë dytësore, tretësore. Do me thonë, unë nuk e kuptoj këtë kulturë, nuk është puna veç në klubë, është puna në gastronomi in general. Do me thonë, pronorët e vendeve janë shumë të mësum me një comfort zone të caktume, ku investojnë veç në sene që doken bukur në Instagram. Anden, janë ushqimet bukur servume, po e provën të ato ka zero shije. Shkon në një vend se ka muzik, gjithçka është që aty, njerës janë që aty veç zërimi ose muzika. S'po foli ma për këtë val të trendit kësaj muzike, apet është gjithmonë është shije personale, po që kë afro house, tech house, alla mos përmeni emna të artistave botror, po është një farë trendi i të mërshëm. Instagram DJs ku rinia janë të hargju pare, me konë që ajo veç po servohet for free edhe ti qëllon që aty edhe shkon hajtë se krejt po shkojnë. Asa jo për mu nuk është okej, po still, ti me hargju pare, mi hyp aeroplanit, me shku në përdo neja, ku krejt kërkush nuk o të ngu muzikë. Të veç është ideja me gjiru. Edhe me send location. Edhe mu kon part of the një farë society. Na kanë lënë vetë. A është që kjo këse edhe apo të intrigon që kjo që jetë të menu edhe jetë të punu me bo një listening bar? Ideja ka qenë që një kohë, se mendoj që nuk ka listening bar të mirë fillt me thonë. Është fantazia. Është fantazia, është strela, tilti. Mirë po qka na kishim dasht me bo, është pak ma sophisticated, është pak ma e sofistikume, është një hapësirë që do të thot vinë një ekip i caktum prej veçimisht prej Berlinit, një kolektiv me cilët jemi veç se në kontakt që kishin ardhë me pa vendin hapësiren edhe me kuru një sound system specifikisht për atë hapësirë. Do me thonë ata kanë lloje të ndryshme nëse donë me bo veç listening bar për një vend ku pijet kafja, ku soundi njihet perfekt, po... Inxhiniera. Është definitivisht, po. Tepër më pëlqen që kjo inxhinierat, më pëlqen shumë që kjo terminologji që tash kur po përdoret në qëtë industrinë kreative, se po t'jep një farë sigurie që ki mu knaqë se ata e një inxhiniera. Jo, po nuk ka diçka
specifike kur, qysh, tek, është një plan, një dëshirë ose një ëndër kisha me thonë që e kemi me Azdrenin, ai si dikush që të njëjtën është marrë me muzikë dhe muzikë only, do me thonë ai nuk ka bu kur kompromis për punën edhe dëshirën që e ka ndaj muzikës, kur nuk ka punu diçka tjetër përpos me muzikë. Edhe ideja është në të ardhmen me gjetë një hapësirë ku ka është listening bar, ka ushqim të mirë, edhe ka pije të mira. Ka pije të mira. E tash ëndër cilin këngë shqip mas pari kishe pas qef që ata inxhinierat me ta testu në listening bar tonden. Një këngë shqip që më pëlqen shumë, po verzioni i ribom është të kam thënë mos i bjerë bukës me këm, që performon e Dona Vatuci me Tomor Kuqin. Mendoj që është një prej, une për herë të parë kur e kom dëgju në koncert gjurmëve që ka qenë 2019, nëse si jam gabim. Kom qenë me babin si në shumicën e koncerteve, edhe e kom një e Donën me Tomorin të e performuset. Ajo LP e gjurmëve është diçka që jemi rrit me to, edhe e ka qatë frymën e urbanizmit të Kosovës, shumë alternativ, shumë ahead of their time në atë kohë, mirë po kur e kom ngu verzionin e Donës edhe Tomorit, u konë shumë punk. Edhe it was lovely, se unë sa herë ngoj e Donën pak ma kujton PJ Harvey, edhe qaj verzion për mu halo e ngoj, shumë shpesh i kthena asaj këngë se ma zgjën, ma ris gjën një frym, Që shangu që ta është plosa. është një shpresë për një frym alternative të muzikës në Kosovë. Edhe që ka bojnë komuniteti i tëne me muzikë që apet, thom, janë një komunitet që nuk bojnë kompromis për kundër ernave të komercializmit, për kundër plot trendeve që vinë e shkojnë, ata i kanë nejtë gjithmonë besnik që asoj alternativës, që nuk e di, është një Po. E po është diku një status që tash në Facebook e kish bo vlera, edhe kish bo shajën ma e vogël se viral. Më pëlqej, po s'ja bona like. Të kam thënë mos i bje bukës me këm, të kam thënë mos i bjerë, mos i bjerë, mos i bjerë, mos i bjerë, mos i bjerë. Të kam thënë mos i bje bukës me këm, të kam thënë mos i bjerë. Të kam thënë mos i E tu të vinën, pse qellet? Pse me ardha të apo më kallëzën? Edhe çfarë atmosfere ki qef me projektu? Tuto Vino ka qenë e hapun. Tuto Vino ka qenë të funksionu si wine shop, ma shumë edhe i ka pas disa tavolina ku ke mujt me shku edhe me pi ven. Po unë me Azdrenin e kemi marrë përsipër menaxhimin, zhvillimin kreativ të hapësirës, se vendi ka qenë tu e përjetu një tranzicion, hapësira, edhe unë e kom pa që e ka një hapësirë të vogël në kuzhinë. Ajo s'ka qenë kuzhinë, ka qenë si një pjesë që e kanë shfrytzu për nevojat të lokalit, edhe unë e kom pas një yearning desire, me pas një vend ku muj me servu sardina. Yearning sarde. Yearning sarde, edhe kjo ka qenë hapësira që patëm dëgju që mundemi me e marrë, edhe patëm dalë në takim. Unë e kom qenë tepër into wine bars, edhe në Prishtinë nuk ka pas diçka të tillë. Do me thonë, Tuto Vino i ka një numër shumë të madh të llojeve të venave,
shumica, mos thom 80-90% janë të Itali, sepse prodhust prej kujt importojmë janë kryesisht prej Italis, ka edhe vena të vendeve tjera, Francës, Portugalisë, Spanjës, po fokusi është gjithmonë te kultura italiane. Edhe atmosfera që unë kom qef me përqu me atë vend është mos mu dok posh ose luks një vend që servon vena. Se është një farë, se dija me thonë gjykim, apo para gjykim që kur të hapet një shishe e ven, është pak një farë ceremonie ose shampanjë. Unë e menoj që ka Se nevojë mos me qillit. ka nevojë për shumë ma shumë vende në Prishtinë, ku ti duhesh me uni rahat, me shku edhe të premten i vesh në patika, i vesh të nduks, i vesh kapuç, në majic, që ti një është rahat. Se po mendoj që ja ka nis pak me u tepru që kjo ndomje e klasave në nightlife. Ti për me dal duhet më kuna shumë protokoll, që unë vet ka net që shkoj në shtiklla, ka net që shkoj në patika, ajo është krejt pse unë e nina unë e nina atë ditë, nuk ka të bëj pse ai vend ka protokoll. Po. Unë e kom qef me reflektu një farë casualness, nëse ekziston si fjalë, se nuk e di, po s'pëm kujtohet shqip, ku ti vjen pse të pijet një gotë ven edhe të hat një qa pe di diçka për qelëse. Qka është një gjell, një starter, një kanape, që nëse kisha ardhën sot që shto e vesh, me shto farë mirë, ka? Qasët? Nëjse, s'po Ashtu. e premte. E premte. E premte. Ja, e premte. Di as dit. Okej, nëse Shumë kisha ardhë premte, nëse të shtunën, qam kishe propozu me hongër si starter. Si starter, my favorite është pan con tomate, nëse domatet janë in season, është e bojmë në bukë me tharm natyral, të cilën e nxejmë, edhe domatën e bojmë në rende. Do me thonë, ja hekim lëkurën edhe atë mbetjen e mirë që kullohet, po ato e përzim me vaj ulliri të mirë, edhe me kryp pak ma trash, cila mandej bëhet si një lloj bruskete edhe ka përmi një aquge në mënyrë diagonale. E djathin ku pe merne? Djatin e marrim prej disa furnitorëve lokal. Këto pjata e djathnave gjithmonë i përmban 3 lloje të djathnave të ndryshme. Një të fortë, një të butë, edhe një bri, një lloj të bri, edhe po harrova që gjithmonë është edhe një djathë me myk. Oh, yes. Një me atë ka pëlqy që këna votën tenin me gjagjin me veton nurkollarin. Me gjagjin. Gjagji të gjithëve babi jam. Më ka pëlqy shumë, edhe A përbojmë një, unë e ti që ta është shpejt Me një. live. Përbojmë për unë që ako menu, e ti përgjëgjo shkort si ping-pong. si ping pong, okay. Pasta italiane, a jufka shqiptare. Pasta italiane. Me kalu një javë në Dokufest, në Sundance. Qëfar seriali televiziv me këshyr në këtë vikend, na që s'dalim? Oh. Sani, po e keni këshyr? A, këtë sani ke meta? Jo, s'kam met, Shumë po. po te. Për tjerë. Për tjerë. Veç epizoda e fundit ke, nejse. Yeah. Muzik partin shpe, me hip-hop, a elektronik, apo, me naj pop artist, ose rock artist shqiptar, shto tri ka kanë. Varsisht prej ditës, po nëse është e shtune, elektronik, nëse është e premte, hip-hop, nëse është e dile, shkojmë me koncert. Yll limanin. Shout out të Ylli. Qyshe qove yllin në Dokufest, o ko një farë bume, më ka pëlqy shumë. Ka Se qenë edhe aj Ka qenë shumë riski. Qyshe shisha rilë Po, zë këto. ka qenë shumë riski, se është diçka që kom insistu, mirë po e kom qenë e gatshme edhe për
feedbackun edhe gjykimin e njerëzve se është një komunitet Interesant. shumë underground që e ka të vështirë me pranu sene të reja. Mirë po unë mendoj që duhet me pas hapësirë edhe për artista të ri. Ylli është artist fantastik i cili kohëve të fundit ka fillu me performu me band, me orkestër Unë sa live. një po vjetë ndokët me band Yes. u konë. Edhe Nice. po mendoj që kaloja e ofron një hapësirë për performanca të tilla edhe njerëz nuk mundesh gjithmonë me ja imponu sidomos qytetarëve të Prizrenit një diçka shumë specifike. Është një natë, mendoj që ka qenë një koncert tepër i bukur, edhe njerëz e kanë prit shumë mirë. Që shkesë rënë sistemi. Ylli është shumë me rëndësi që e ka në ekip një djalë që vjen prej Gjermanisë, Enkas për koncertet ti, është sound guy fantastik, që nuk e bojnë asnjë hap pa to. Kështu që ka qenë arsye shtesë pse unë kom insistu, sepse kom ditë sa të përgatitun janë si ekip. Edhe Bonarti, menaxheri edhe shoku i tij edhe jemi ka qenë shumë bashkëpunues prej momentit parë kur e kemi mendu si ide që ma ndej me normal me ekipin e Dokufesit, ajo është shty përpara, se unë gjithmonë kom qenë në background të projektit, në prapasken. Në Ballkan. Në Ballkan. Po mendoj që serioziteti që ata djem janë tu e përçu kohëve të fundit me llojen e menaxhimit të muzikës që ai e bën, është vlerë shumë e shtume për Yllin. A ka dojë line-upi për unë? Apo na ka dhënë ai sen? është tu bo punë e jashtëzakonshme kisha me thonë, se sidomos shkaku që e kemi marrë edhe këtë çmimin si Best Global Festival prej DJ Awards në Ibiza. është një shtysë shumë e madhe se tash është mri një nivel prej cilit nuk guxojmë me ra. Kështu që po mendoj që krejt çka bëhet tash është për me rrit nivelin hala ma shumë. Çka po mundohemi me bo si vjetë është me pru artista të ri që nuk kanë performu ma herët në unom, me i bo do kombinime në back-to-backs. Mirë po është një ekip tepër punëtore dhe i kompletum, kisha me thonë mo këtë vit jemi një ekip që në krejt departamentet sferat janë njerëz shumë të përgatitun. Kemi menaxhment edhe 2 djem të ri që kanë vinë prej Anglisë. Kështu që këta të hujt shumë Këta të të hujt mirë. shumë- Shumë të mirë këta. po na shtin me funu. Jo, po mendoj që dëshira, vullneti, puna ka ekzistu, se djemt ton janë ideja edhe motori mas krejt kësaj. Full respect. Full respect, edhe unë veç mendoj që gjithmonë është mirë me pru njerëz të ri që janë Me profesional, eksperjenca po, dhe janë me profesional në çka bojnë. aparatur sidomos. Exactly. Edhe po mendoj që kemi mri në një pikë ku jemi mjaft të kompletuar në ekip. Edhe krejt qa duhet me bosh tash me majt qatë nivel, se është shumë lehtë me ra. Po. Po unë mendoj që është qaj dashnia kisha me thonë, se aty njerëz vinë me punu për dashni ndaj qasaj. Po të vish tash ka nis mu bo biznes, se u bojnë të festival internacional, Është e vërtet, po menoj, djemt merren ekskluzivisht me atë farë pune, do me thonë, ditën, natën, kur na dimrit mërdhiem, ata janë të menuq me bo skenën në plazh. Boja gojlën ti që mërdhi. Po, kështu simbolikisht, po mendoj që janë shumë vizionare dhe janë shumë punëtore dhe unë jam shumë me fat, kisha me thonë që i kam edhe shok, Edhe unë. edhe që kom qenë dëshmitare e trajektorës prej ditës të parë kur na kemi qenë në një zyre që aty të pishat,
një zyre ku janë marrë zakonisht të takimet e zonës, po i kemi shfrytzuar ato edhe për unë, kemi qenë ekip shumë i vogël, e tash kemi një ekip njerëz që punojnë gjatë vitit në Miami, punojnë në Ibiza, punojnë në Berlin, punojnë anë mban botës e që janë tepër të mirë në punën që e bojnë. Përpos asaj, për mu Numi është një shtëpi edhe na kemi kriju shoqëni me njerëz aty që vinë prej Rumanisë, prej Amerikës, prej gjithka që tash i kemi shok e shoqe në përditshmëri, që ajo është shumë e rëndësishme se ti e ki një vend, e ki një datë ku e din që ki mu ritaku me ata njerëz që aty. Edhe ti në fakt, përpos që you look forward to muzike, me ngu artista shumë të mirë, ti në fakt tash e ki edhe një arsye shtes me u taku njerëz, me i taku shok. Po besoj që shumica e festivaleve, krejt e kanë qëta, si Dokufesti, si Unumi, si krejt, është ideja me u ritaku edhe me njoftu njerëz. Festival shkojnë viç vet shkojnë, edhe kthehen shumë të pasur në shpe. Exactly. Me këtë note që thojnë me qëto ndërkombëtar, s'po vjen mend që tash fjala, po du me të kallëzu që ti podcasti i erdh fundi. Deshta me smeknu një kongë, s'peknoj. Edhe po ma mërmenja që u knoqe. U shkriva. Faleminderit shumë. Letë e ki të vjen këtu folë, na do të që me montu. Me shti kongën, me vete donën, a bën me ta përdor kongën, a nej knej, yllën, krejt. Faleminderit shumë e dashur. E na shihemi për pakën të vino. Edhe me nëzis po pres, mu bo listening bari, ku krejt ju që na përcjell në të shtat, të shuke, mune me shku, me hongër, me ngu muzik, edhe normalisht me na prit mas 2 javë me këshyr episodin tjetër. Unë ju dua, ju e dini. Ku fillon rrëfimi yt? Në cilën mahall i rrit, ke lindë në Kosovë, ke studiu New York, ke jetu në Tokyo. Pse u ktheve? Ky është podcasti Suzan.